Kryeministri Rama ka zyrtarizuar këtë të enjtë kërkesën e bërë një ditë më parë për të ulur në tryezë dialogu me kreun e Partisë Demokratike Luizin Basha për reformën në drejtësi. Në letrën e drejtuar Bashës, Rama kërkon të ngrihet bashkërisht një forum mes shumicës dhe pakicës, pa prezencën e ndërkombëtarëve. Në kënd vështrimin ton, shkruan Rama, ky forum i përbashkët nuk do të zëvendësojë apo paralizojë asnjë instancë të komunikimit institucional, të përhershëm apo të përkohshëm mes koalicionit qeverisës dhe opozitës. Ky sipas nesh do të ishte natyrisht nëse edhe ju do të keni një vullnet si ne për të diskutuar hapur sy më sy, sipas agendave dhe modaliteteve të dakordsuara plotësisht, një mekanizëm më shumë në komunikimin e nevojshëm mes palëve politike në Shqipëri. Jemi plotësisht hapur për çdo propozim nga ana juaj lidhur me formatin e mënyrën e funksionimit të këtij forumi, thuhet në letrën e Ramës. Ndërkohë kreu i opozitës Basha ka deklaruar se do të përgjigjet ftesës së kryeministrit sapo të njihet më mirë me letrën zyrtare.